Prestigjuesi austriake nxjerr zbuluar skandalin e presidentit, reagon Romeo Cara. Media austriake ka botuar një artikull për presidentin shqiptar Ilir Meta, ku bëhet dije se një detektiv që ka zbuluar aferat korruptive të Ilir Metës është fshehur në Austri, për shkak të kërcënimeve me vdekje që kishte marrë. Ky dëshmitar ka zbuluar se presidenti Meta ka paguar nëpërmjet kompanisë offshore Dorileta limitit $700,000 për të marrë pjesë në ceremoninë e inaugurimit të presidentit Donald Trump në vitin 2017. Lidhur me këtë skandal, ka reaguar juristi i njohur Romeo Cara, i cili shkruan se gjithjeta e presidentit është një aferë. E gjithjeta e tij është një aferë. Jemi një vend i zhytur në afera, ku e veçantë dhe jo normale është vetëm drejtësia.